tregon mos bindjen e qytetarve kundra këtij narkoregjimi. Protesta sot me ky bllokim nuk është kundra qytetarve, por është bllokim i çdo të riu shqiptar kundra këtij narkoregjimi që i ka vjedhur të tashmen dhe të ardhmen, është kundra armikut më të madh të rinjve, që është Edi Rama. Ky bllokim sot është bllokim kundra diskriminimi që ky kryeministër i ka bërë veriu të Shqipërisë. Sot veriu i Shqipërisë është i lënë në arrest totale. Sot veriu i Shqipërisë është lënë në mes të mirimit dhe bllokimi i sotëm është bllokim i gjithë këtyre qytetarëve që ndodhen sot këtu për gjithë varfërinë dhe mirimin që është ulur këmbëkryq në çdo familje shqiptare. Sot këta qytetarë protestojnë kundra një qeverie e cila e ka kthyer parlamentin në një zyrë notariale për të firmosur aferat e tyre korruptive. Sot këta qytetarë protestojnë kundra një bande kriminale e cila e ka marrë peng Shqipërinë, protestojnë kundra kësaj bande kriminale dhe kundra këtyre hajdutve të cilët janë këta të cilët vendosin se kush do të jetë për deputet, janë këta të cilët vendosin se kush do drejtoj institucionet dhe ne jemi këtu që kërkojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme, sepse vetëm zgjedhjet e lira janë ato që ofrojnë Shqipërinë me bashkimin Europian. Ne sot protestojmë që Shqipërisë t'i jepet dhe gjithë qytetarëve shqiptar e drejta për të jetuar të lirë në vendin tonë. Sot ne kemi të burgosur liderin e opozitës, pas një fakt, pas një provë. Sot ne kemi të burgosur kolegu Ervin Saljani për fjalën e lirë. Sot ne kemi të burgosur ish presidentin, ish kryetarin e kuvendit, ish kryeministrin e Shqipërisë Ilir Metën, i cili është rrëmbyer sikur të ishte një mafioz, ndërkohë që shteti ligjor dhe së drejtës i është dorëzuar bandave të krimit. Ndaj ne do jemi dhe do vazhdojmë mosbindjen civile dhe nuk do t'i dorëzohemi deri